Nëse vetëm që këto dalën e muslimante dhe e mendojmë që a kena me konë ditën e kiametit, ditën e ringjalljes, kur të dalmi para Allah Gjeleshanu o Gjelegjelalu, me ato që dëdënohën, apo me ato që kanë më uknashtë në nënhien e Allahut Gjeleshanu, në nënhien e arshit Allahut Gjeleshanu, na mjafton mësim, na mjafton që ne të ndalna edhe të takshirim vetin, edhe të takshirim qka duhet me pas në mas shumë t'i gajle, a këtë dynjon, cila është kalimtare, apo duhet me pas mas shumë t'i ahiretin, botën e amshurshme, ditën kur të dalmi para Allahut Gjeleshanu, kur çdo kush ka me dhon logari para Allahut Gjeleshanu e Gjelegjelalu. Se këtë dynjo, këtë sejnët na duken let, këtë sejnët na duken mirë, kalojnë let, edhe qashtu është se Allah Gjeleshanu e ka bo, si kur që ka thonë për nga mirë i sërënsërëm, hufet il gjenne bil mekari, hu hufet il naru bish shëhevat. Ka thonë për nga mirë i sërënsërëm, u ka rëtheku gjeneti me vështirësi, edhe u ka rëtheku e gjehenemi me epshe, me lezete, me knoqe. E aj që do këtë dunjo me e quë e rafsh, hiq pa gajle, mës me e këshirë haramin haram, as mës me e këshirë që ka bo Allah halal, në me thonë, nuk këshirën pëse diku i hinë dërhak, pëse ja merë pasurin pa drejt, pëse i banë zullum, pëse e re, apo e vret dikan, hisë të ka gajle, këti qonë rafsh, asë të këshirën halalet me i veprue, dhe me thonë, këtë ja bënë qefin vete saj, edhe aj një dit ka me hije në gjehenem, a për me hinë gjenet është pak fështirë, është pak zërë, se qohë është saba, ta prishish gjumin kërë dhvjen mas miri, është pak fështirë, dimnit kërë oftoft me mor abdes, është pak fështirë, në herë me elon televizorin, më ngritë edhe më ufalë, është pak fështirë, ketë këto qefe që a i ka vetja nefsi, jënë pak fështirë me athije vetit këto qefe, amë nëse ne ja thejmë vetit qëto qefe, ne faktikisht jena të e pas gajle për ahiret, jena të e parafitiru se një dit këna me dalë para Allah Gjeleshanu, një dit ka gjennet edhe ka gjehenem, a dit s'ka me pas qefe as gajle tjetër, përveç qasaj gajles, qysh këna me dalë para Allah Gjeleshanu, qysh këna me adhon për gjigje, që kur ka me na vetë Allah Gjeleshanu e Gjelegjelalu, vetëm qasaj gajle, e ne, prej saj dynjoja, t'ja nismi, t'andrejshmi këtë gajle, që Allah Gjeleshanu ha dit, na i bojët let këtë gajle.